zvaritja nuk ndimon. Kërkesat e përsëritura dhe sharjet që i shoqërojnë ato për ditë nuk ndimojnë. Nuk ndimojnë. Natyrisht që ne kemi bërë një zgjedhje, unë kam bërë një zgjedhje, që në këtë pikë të jemi në dispozicion. Patjetër, të jemi në dispozicion. Dhe përtej faktit që mbase duket shaka, po është jo gjysma, po është gjithë e vërteta, që të lehtësojmë barrën e frikës tyre për nga hyrja në zgjedhje, t'i japim gjithçka që duan, unë ja u them sot, mos kujtoni se jemi noter të çdo teke edhe të çdo kohe që ju vendosni. Se kur bëhet e kur s'bëhet. Dhe t'i ndalojnë sharjet sot. T'i ndalojnë sharjet, t'i ndalojnë nxjerrjet e atyre të porositurve, njëri mbas tjetrit, që dalin edhe akuzojnë, baltosin, kërcënojnë Partinë Socialiste, se mësimin ja u kemi dhënë disa herë dhe prapë do t'ja u japim. Por në këtë pikë të mos na shqetësojnë. Se boll jemi tërhequr për te çdo lloj pritshmërie nga vetë baza e votuesve tan që nuk e kuptojnë as sot pse komisionet nuk u depolitizuan. Boll. Stop. Dhe ndërkohë, zonja Ajdari, keni folur më sakt, unë nuk besoj një sekond vetme që listat e hapura sjellin demokraci, sjellin rritje cilësisë, që do hapen listat dhe këtu do të vërshojnë rinia dhe të gjithë të tjerët do të goditen nga vota. Nuk e tregon këtë asnjë eksperiencë. Listat e hapura kanë problematikat e tyre, pa diskutim. Por,